Ta'ala muslima subhanallah al-azim, sikur kanë halin më të madh në veri kosë. Si të i gërshirje nga këmë islam. Profeti ka thonë, sadaka e madhe është i busjeshës, laj muslima është i busjeshës njerëzve. E shefat e nuk e kuptoha ore, ore, është tani apo ka dal nga burë, bashkin, i brenda, së shkeva. Motër e dërru me qke, qitëso, relaxo, rënturo, busjesh, vishu hishëm, të t'kit hiesh të revizin njerë, thuj fjallë buta, o kolu lin nasi husna, thot zotin kuran, thuj njerëz e fjallë mira, thuj njerëz e fjallë buta, thuj njerëz e fjallë të këndshme, bon veprimet mira, bon veprimet buta, ti përfajsoj islam modështor, ka thon pasërtia është gjysë me islamit, zotin është i bukur e të mbukurën, shfaqe bukurin në gjitha dimensionet, gjithë surat e kurane që në bisminaj, rahman, rahim, e vëne zotin gjithë mëshirë, mëshirë lotin, pra kej fetë mëshirëshme, e mëri zotin është selam, kur takojmë i takojmë me selam, Profeti thot jam dërguar për të përshtatur moralin e njerëzve, ke i fet moralshme, ke i fet humanizme, ke i fet bekume, çfarë ke ti që nuk lartësohesh, çfarë ke që nuk lumturohesh, çfarë ke që nuk beqatohesh?